الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله يقول عز من قائل في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى إلى آخر الآية صدق الله العظيم أما بعد فالندريم مثل أفريم تشوفشم تنبر الله للشانه كريوه سينيشيه وذتوكس Atë që e krijoi njeriu dhe obligoi që të ndjek rrugën e tij. Ndërsa salavatet dhe selamet më të përzemërta qofshin për Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mësuesin më të madh të njerëzimit, pishtarin ndriçues që me dritën e fjalëve të Allahut xhaleshanhu udhëzoi dhe vazhdon të udhëzoi njerëzimin deri në ditën e premtuar. Selamet tona qofshin për familjen e tij të pastër, për sahabët e tij të ndershëm dhe për të gjithë ata që do të ecin këtyre hapave të ndritshëm deri në ditën e premtuar. Të dashur dhe të nderuar vëllezër, njeriu në këtë botë nuk është dërguar që të jetojë përgjithmonë. Po njeriu si krijesë në përgjithësi që nga krijimi i tij është në udhëtim. Në udhëtim për të kthyer atje ku e ka vendin, tek Zoti i tij. Njeriu është në udhëtim për atë që është vendqëndrimi i përhershëm i tij, e që është ahiret. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar dhe na ka treguar këtë se njeriu në këtë botë është si udhëtari. E udhëtari që niset për diku. Kushtin kryesor për të pasur një udhëtim të suksesshëm e ka që të marrë me vete përgatitjen, të marë hargjën me vete, hazërlëku, të mbushat të strajcën e vete dhe të niset për atje ku është duke shkuar. Dhe Allahu Gjëleshanuhu në ka thënë dhe në ka treguar, duke thënë në Kur'anin Adhimushan, në atë zëvëdu, përgaditu një thoto njërës, bëni hazërlëku për atë ku jenë duke shkuar, fa inna khajra zadi atë takua, dhe dijeni se përgaditja më e mirë që mund të keni është devotshmëria. Dhe ne, nëse do ta vështrojmë Kur'anin Adhimushan, do të shohim se Allahu Xhaleshanuhu në qindra ajete thirr njerëzit që të bëhen të devotshëm. Po është kjo devotshmëria që Allahu Xhaleshanuhu e quan përgatitjen më të mirë për në botën tjetër. Devotshmëria ose takwaja, si quhet në gjuhën arabe, të dashur vëllezër, do të thotë ta duash Allahun Xhaleshanuhu. Do të thotë ta respektosh atë. Do të thotë ti bindesh urdhrit të tij, të mos i shkelësh ndalesat e tij, të shpresosh se do të arrish razin, pëlqimin e tij, dhe të frikohesh se mos do të kaploj hidhrimi i tij. Dhe Allahu Xhaleshanuhu na ka thënë në Kur'anin Adhimushan që në botën tjetër nuk do të dallohen njerëzit për nga prejardhja, për nga ngjyra, për nga posti e pozita që kanë pasur, për nga pasuria që kanë pasur në posedimin e tyre në këtë botë. Po na ka thënë, inna akramakum indallahi atqakum. Njësia e vetë me matëse që përcakton nivelin ku do t'jesh në botën tjetër është sa ke qenë i devotshëm ndaj Allahut Xhaleshanuhu në këtë botë. Pra sa ke qenë i përkushtuar që të jetosh ashtu siç të ka urdhëruar Allahu Xhaleshanuhu, ta bësh atë që të urdhëron, të largohesh nga ajo që të ndalon. Për ta bërë këtë, njeriu duhet të ketë një vetdije shumë të lartë. Çfarë vetdije? Vetdijen se kudo që të jesh Allahu Xhaleshanuhu e ke me vete. Të jesh ashtu siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haythu ma kunt. Nëse i frikohesh Allahu Xhaleshanuhu, pra nëse e ke prezente se Allahu Xhaleshanuhu është me ty, haythu ma kunt, kudo që të jesh. Takun a'bada an-nas. Do të jesh njeriu nivelin më të lartë të adhurimit.
Gjithë kjo që e thamë ne është teori. Praktika thotë që njeriu është i dobët. Dhe në mesin e njerëzve të dobët kam përshtypjen se ky brezi jon është më i dobti nga të gjithë. E këta njerëz të dobët që i dinë të gjithë apo që bëjnë shumë pak, çdo të jetë puna me to. A ka shprehje sallë për ata që e dinë se ç'është e mira, e dinë se si duhet të bëhet, por ama maksimumi që mund të arrin është ta bëjnë ashtu siç themi ne në popull, ta sharkisësh, ta bësh lara-lara, të përzihesh të mirën me të keqen. Të jesh ashtu siç Allahu lëshanuhu ka thënë në Kur'an, wa akharuna a'tarafu bi dhunubihim khalatu 'amalan salihan wa akhara sayyi'a. Ka nga njerëzit që janë të gjithë veprëqi, e të gjithë veprëmirë. Po ka edhe të tjerë, thot Allahu lëshanuhu, që si janë prej atyre që i përzihen disa vepra të mira me disa vepra të këqija. Kështu si jemi ne, që mundohemi të përzihemi, të bëjmë një të mirë e një të keqe. A ka shpresë për ne? Allahu lëshanuhu vazhdon dhe thot në jetin kuranor, Asallahu an yatuba alayhim. Këta shpresojnë se Allahu xhaleshanuhu do t'u fal atyre atë të keqen që e kanë bërë për hatër të kësaj të mirës që e kanë bërë. Inna Allaha ghafurun rahim. Dhe Allahu vërtet që është falës shumë i madh, i gjithë mëshirshëm. Pra edhe për njerëzit si puna jonë që i përzihen punët e mira me të këqija, pas ka shpresë. Por ama, për të arritur këtë që me disa punë të përzira disa të këqia të arri shpëtimin, ka një kusht të domosdoshëm. Për të cilin do të mundohemi të flasim pak më shumë, e që është sinceriteti. Ta bësh një punë me ikhlas, i thonë në gjuhën arabe. Ta bësh çilt, pastër, si loti, vetëm për Allahun xhaleshanuhu, pa asnjë interes tjetër. Të mos e bësh pak për Allahun xhaleshanuhu e pak për vete. Të mos e bësh pak për Allahun xhaleshanuhu e pak si të shohin njerëzit. Të mos e bësh pak për Allahun xhaleshanuhu e pak si ti pastaj të lavdrohesh se sa i mirë je. Sepse Isa alayhi salam ka thënë, devotshmëria është, sinqeriteti është të bësh një punë pa pritur lavdatën e askujt. Dhe e kundërta e kësaj sinqeriteti, e ikhlasit, e këtij sinqeritetit është që në gjuhën arabe quhet ria, syefaqësi në gjuhën shqipe. Pra ti bësh gjërat që duken. Ti bësh vetëm ato gjëra që duken dhe të mos i bësh kur nuk duken. Pra të veprosh punë të mira kur ka njerëz rreth teje, por jo edhe kur je vetëm. Dhe tjetra e kundërt e ikhlasit është sum'a, që i thonë në gjuhën arabe, e që është ti bësh gjërat që pastaj të lëvdrohesh mesin e njerëzve, të mburresh se sa i mirë je ti që ke bërë punë të mirë. Ka dy sende të dashur dhe të nderuar vëllezër, sinqeriteti dhe ti bësh punët me syefaqësi apo për të ngritur autoritetin tënd mes njerëzve, nuk mund të bashkohen në një vepër. Ashtu siç nuk mund të bashkohet në një zemër besimi dhe mosbesimi. Ebu Hurajra radiallahu anhu tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ka shumë agjerues që nga agjerimi i tyre nuk do të mbetet asgjë përveç urisë dhe etjes. E ka shumë njerëz të tjerë që rinë falen natën e ditën, po që nga gjithë kjo nuk do të mbetet asgjë përveç lodhjes dhe pagjumësisë. Përse? Sepse nuk e kanë bërë pastër për Allahun xhaleshanuhu. E pejgamberi a.s. nga të regon se Allahu xhaleshanuhu ka thënë, unë jam më i pasur se të gjithë. Dhe kur ju vendosni të më bëni ortak mua, thot Allahu xhaleshanuhu, me dikë tjetër në një punë. Me qenë se unë më i pasur, thot Allahu xhaleshanuhu, atëherë ja lë hisën time ati ortakut, se unë s'dua ti bëhem ortak askujt. Kjo i bjen që ty kur ta bësh një vepër, të mos temi gjysëm me gjysëm. Po 80% për Allahun xhaleshanuhu dhe 20% për diçka tjetër. Allahun xhaleshanuhu të thotë të faleminderit, po unë nuk kam nevojë të më bësh ortak me dikë. Jepja këtë hisën time atij tjetrit.
dhe ti mbetesh pa asgjë. Atëherë për ty vlen ajo që Allahu Gjeleshanu ka thënë në Kur'an, Bismillahirrahmanirrahim, wa qadimna ila ma amilu min amalin, faj'alnahu haba'an manthura. Allahu Gjeleshanu thot, dhe atë ditë do të ketë punë që kur ti shohim ne, do t'i bëjmë pluhur shkrum e hi, sepse nuk janë vërë për hirë të Allahu Gjeleshanu. Një njeri shkoj të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e pyeti, i tha, ja Rasulallah, unë jap në rrugë të Allahu Gjeleshanu, sepse Allahu Gjeleshanu na ka urdhëruar, por tha, kam qejf pak edhe të më lëvdrojnë njërësit. E kam qejf të që të më lëvdrojnë pak njërësit. Atëheru zbrita jeti kuranor, ku Allahu Gjeleshanu hu tha, وَلِمَنْ يَرْجُوا لِقَاءَ رَبِّهِ فَمَنْ كَانَ يَرْجُوا لِقَاءَ رَبِّهِ. Kush nga ju mendon, është i bindur që një dit do të takoj Zotin e ti? Kush beson se një dit do të takohet me Zotin e ti? فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Let bëj vepra të mira. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Dhe në këtë adhurim që ja bën Zotit të ti, të mos jap hiset as kërkuj tjetër. Sepse Allahu Gjeleshanu na ka treguar dhe na ka thënë në Kur'an, na ka lutë në Kur'an, me gjithë madhrinë e ti, Allahu Gjeleshanu na drejtohet dhe na lutë thot, ja ejuhel ledhina amanu, o ju që keni besuar, la të butilu sadakatikum bil menni wal edha, mos i asgjësani, mos i humbni, mos i prishni, mos i zhvleftësani sadakat tuaja bil menni wal edha, duke i përmendur dhe duke i bërë dëm, duke i bërë keq ati që i ke ndihmuar. Se kur t'ja përmendish në sy të njerëzve dikuj që i ke ndihmuar, ti e poshtron atë. U a bën me dije gjithë njerëzve se kjo është më pak se ti, sepse t'ka rënë në këmbë dhe ti i ke ndihmuar. Dhe tregon Allahu Gjeleshanu mu thot, Kelledhi unë fiku ma lahu ria an nasi, wa la ju'minu billahi wa leu mil akhir. Ky njeriu që e bën këtë thotë është i barabartë si dikush që jep vetëm për ta parë njerëzit, po që nuk beson se një ditë do të takohet me Allahun Gjeleshanuhu dhe se do të ketë ditë të fundit. E shembulli i këtij thotë Allahu Gjeleshanuhu, fa mathaluhu ka mathali Safwanin alayhi turab. Është i shembulli i një guri mbi të cilin ka pak pluhur, pak dhe. كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلى. Era më lehtë të fry e merr këtë pluhur dhe e humb, nuk duket askund. Kaç i ka të fuqishme themelet një vepër që bëhet jo vetëm për Allahun Gjeleshanuhu, po e përzier edhe me njerëzit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ka paralajmëruar dhe në ka thënë që do të vi koha kur në mesin e njërzve ata që bëjnë vepra të mira e që duken njërës të mirë, ka thënë, do të duken si kur janë të butë si qingji, por e vërteta është se ata e kanë vetëm lëkurën e qingjit, ndërsa zemrën e kanë të ujtë. Janë njërës të egër që nuk i bëjnë vërtet punët e mira sepse duhet t'i bëjnë, po i bëjnë për autoritet, i bëjnë që t'i shohin njërzit për të ngritur pozitën e vetë. E kur të arrijë kjo kohë, thot, atëherë Allahu Gjeleshanuhu do të bëjë që edhe më të kuptueshmit, më të mençurit e më të ditshmit në mesin e atij populli të tërbohen e të humbin orientimin, të ngatrohen edhe ata që janë më të mençur e më të mirë, sepse vetmja rrugë është sinqeriteti. Pastaj ka një diçka që Allahu Gjeleshanuhu ka rezervuar për ata që i bëjnë veprat sinqerisht. Ajo është se kur njeriu ta bëjë një vepër sinqerisht dhe të mos mundohet që t'ua tregoj të tjerë, po ta mbaj vetë të fshehur. Një ditë vetë Allahu Gjeleshanuhu do ta nxjerrë në shesh. E kur ta nxjerrë në shesh, ai atëherë do të ketë dy shpërblime. Shpërblimin e veprës së mirë që e ka kryer dhe shpërblimin e asaj që e ka mbajtur fshehur. E gjithë pyetja është, a do të mund të duron? E nëse duron, do të kesh shpërblimin shumë fish. Sepse, kur flasim kështu,
dhe e shohim që sa e vështirë qenë ka të bësh një vepër të sinqert 100% për Allahun xhallahu. Në më njëherë mund të kapte, të na kaploj frikë, të na kaploj ankthi, sepse thellë në vetë të gjithë e dim se nëse jo e pamundur, sa e vështirë është kjo që ti bësh gjërat vetëm për Allahun xhallahu, pa menduar, pa të shkuar mendja asnjëherë për asgjë tjetër. Pa e rrëtur veprën tënde, sepse një dietari ma thot, vepra e mirë është lehtë të bëhet, po është vështirë të ruhet, se duhet gjithë jetën të mos flasësh për të. Se një herë po fole për të pas 20 vitesh, ti e humba të që të ka kushtuar aqë shumë mund dhe energji. Dhe kur i sheh të gjitha këto, ti mund të pyesësh veten, po a qenë ka e mundshme që unë të arish betimin Allahu xhallahu, kur sinceriteti qenë ka nivel kaq i vështirë. E unë ju them që është e mundshme, pse? Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e dërgoi Muadh ibn Jabalin për në Yemen si më këmbës e porositi dhe i tha: "Je i sinqert në besimin tënd. E nëse je i sinqert në besimin tënd, do të mjaftojnë veprat e mira edhe sikur të jenë shumë pak." Pra çelësi është këtu. Se sinqeriteti vërtet është nivel shumë i rëndë për të arritur. Dhe vërtet duhet ta kërkosh të mundohesh ta bësh në çdo gjë. Por ama nuk do të arrish. Do të arrish në shumë pak gjëra. Dhe mëshira e Allahut xhallahu bën që ti kur të arrish me shumë pak, ajo paka të të mjaftoj. Tek Allahu xhallahu nuk maten veprat me numra të dashur vëllezër. Maten me sinqeritet. Dhe nëse ka sinqeritet, edhe paka mund të të bëhet shpëtim. Dhe unë dua të ndaj me ju tregimin e një sultani që kishte parë në se do të ndërtoj një xhami. Dhe vendosi ta ndërtoj xhamin më të madhe dhe më të bukur gjithë vendin. Por vendosi që ta bëj vetëm ai dhe të mos lëj asnjë njerëz të jap as edhe 100 dar. Ta bëj të gjithën vetë. Dhe urdhroi të gjithë punëtorët që të mos marrin nga askush që do të vijë të jap dhe të ndihmojë. Dhe nëse dikush ndihmon, ti paguhet ndihma që e ka dhënë. Ti mbetet vetëm aty kë xhamia, se donte që të bëhet xhamia. Kur ti dalë Allahu xhallahu të thotë, këtë xhami e ndërtova vetëm. Po ndërtimi vazhdonte. Dhe kur arriti ndërtimi ka fundi, ky pa një ëndër. E pa në ëndër xhamin e tij të ndërtuar të përfunduar, po në hyrjen e saj në një pllakë të madhe shkruan te xhamia e filan gruas, emri një gruaje. I tmerruar u zgjua nga gjumi, i thiri këshilltarët dhe i pyeti: "Kush është filan gruaja? Të ma gjeni filan gruaja." Ata kërkonin, po s'mund ta gjeni. Natën tjetër, përsëri e pa ëndrrën. Xhamin e tij, po në derë shkruan te, jo xhamia e tij, shkruan te dera e filanës. U mundua dhe u përpoq derisa këshilltarët e tij e gjetën këtë gruan që ky kishte parë emrin në ëndër dhe doli të ishte një plakë që jetonte e vetë. E thiri sultani dhe e pyeti: "Çka dhën ti për ndërtimin e kësaj xhamie?" Ajo grua i tha: "Asgjë. Ç'mund t'jap? Unë jam një grua e varfër, jetoj e vetme, nuk kam fëmijë. Ç'mund t'jap unë?" "A e di ti," tha, "se unë kam urdhëruar që vetëm unë ta ndërtoj këtë xhami?" "S'ka vërtet asgjë." Ju kthye sultani dhe tha: "Jo, ti ke bërë diçka, se unë e kam parë në ëndër ditrenet që ti ke bërë diçka për xhamin tim. Më trego ç'ke bërë." Kësaj plak ju kujtua që jo që kishte dhënë diçka, po një ditë kur kishte kaluar pranë xhamisë që ndërtohesht, e kishte parë që punëtorët i kishin lënë kuajt anash, pasi kishin kryer punën, bënin ndonjë punë tjetër, dhe kuajt ishin etur aq shumë, sa që gjuha ju rrinte jashtë nga etja e madhe. Dhe kjo e gjitha që bëri ishte, se mori ujë që kishte diku në një kovë, aty afër, u afroi ujin që ata të pinë. Vetëm ka të bërë. Dhe me këtë pakën, Allahu xhallahu bëri i tregoi atij sultanit se vepra që bëhet e sinqert. Me këtë pak, me këtë veprim kaq të vogël, Allahu xhallahu e bëri që kjo xhami të jetë sa jo atij sultanit. Sepse tek Allahu xhallahu ka vlerë sinqeriteti dhe jo numri dhe sasia e vetë. Edhe një rast tjetër që të bën të shpresosh se mund të arrish shpëtimin e Allahu xhallahu. Është rasti që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka treguar se tre shok i kishte kapluar shiu diku.
për të strehuar nga shiu në atë bjeshkën ku ishin, hyn dhe u strehuan në një shpellë. Por ama duke qenë këto brenda, një shkëmb i madh që ishte tek dera e shpellës u rrokullis dhe pazuri derën. Këta mbetën të mbyllur në këtë shpellë. Menduan e diskutuan njëri me tjetrën dhe arritën në përfundim se e vetmja formë për të dalë nga këtu ishte t'i luteshin Allahu Xhaleshanuhu që t'i nxjerrë për hatër të ndonjë vepre që e kanë bërë pastër vetëm për Allahu Xhaleshanuhu. Dhe këta filluan të mendohen se ç'kishin bërë në jetën e tyre të sinqertë. Dhe i pari u kujtua dhe tha: "Ju lut Allahu Xhaleshanuhu, tha, Allahu im, ti e di se unë punoj si çoban. Kam dhente mia, kopen e dhente. E kam babën dhe nënën të gjallë. Dhe unë asë një herë kur vinë në shtëpi, nuk i japë të pinë qumësht fëmijëve të mi, para se t'japë babës e nënës. Një ditë unë mbeta vonë, dhe kur u ktheva, babajnë dhe nënën time e kishte zënë gjumë. Fëmijët më qanin nga uria për qumësht, po unë nuk ta guxim që t'i zgjoj babajnë dhe nënën. E asë nuk ju dhash fëmijëve qumësht, pa u zgjuar ata. Prita deri në mëngjes në derën e tyre kur ata u zgjuan, ju dha shtëpinë të parë dhe pastaj i dhash fëmijëve të mi që qanin nga uria. Allahu im, ti e di se këtë e kam bërë vetëm për ty. Nëse vërtet e kam bërë ashtu si them unë që e kam bërë për ty, na ndihmo që të dalim." Dhe guri që kishte zënë derën e shpellës lëvizi pak. Uluti i dytë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe ai tregoi dhe tha që: "Allahu im, unë të lutem që për hir të një vepre që e kam bërë vetëm për ty të na ndihmosh." E ç'ishte ajo vepër? Ajo vepër ishte ta unë dikur mora një njeri që të punoj argat tek unë një ditë. Po në fund të ditës, se që ngatruan punët, ky argati shkoi dhe nuk e mori pagën e vet. Duhet të mirte një pjatë. Kaq ishte. Po unë të orizin tha e mbolla. Orizi urit. Na ato orista une ushqeja kopet të vogël dhensh me bimët e orizit, me barin e orizit. Dhe kështu tha, vazhdoj që të shtohet kjo pasur e i një pjatë. Ky njeri u tha erdi pas shumë vitesh dhe më tha: "Jam filani, falani që kam punuar të këti dikur, më ke borç një pjatë me oriz." Tha unë i thash: "Urdhro, mere, kjo ara gjitha i mbjellur me oriz, frytet e sa janë tuat, dhe gjithë kjo kopeja që është rritur dhe është shtuar me kalimin e kohës është jo që. Ti e di, tha Allahu im, që e kam bërë vetëm për ty. Nëse e kam bërë vërtet kështu si themu, na ndihmo." Dhe guri lëvizje dhe pak. Dhe u luti treti, tha: "Allahu im, ti e di se unë kam dashur një kjetis. E kam dashur aqë shumë sa që do t'jep qa gjithë shka për të, por ajo nuk më donë të. Dikur ajo ranë vështirësi, e kishte babaj në sëmur dhe ranë vështirësi, dhe erdi që të më lyp të kërkoj borç nga unë. Unë i thash, do t'japa të që kërkon, por me një kusht, të ma falësh vetë." E zënë ngushtë ajo pranoj, por pasi a dhash pasurin dhe kur u vequa, më tha, në një dhomë të vetme, që unë të bashkohesha me të, ajo më tha: "Robi Allahut, frigoju Allahut, dhe mos u bashko me mua, pa qenë të mërtit." Dhe unë u ktheva, thot një njeri, i lash paratja, dhash dhe u ktheva: "Allahu im, nëse jam kthyer vetëm nga frika për ty, vetëm sinqerisht për ty, e që ne të dalim dhe në ndihmo." Dhe guri lëvizi nga vendi dhe dera u hapë. Ajo që dua të them është se Allahu Xhaleshanuhu e di që ne jemi njerëz, e di që sa dobët jemi, dhe nuk na kërkon neve rezultate faktike, numra sa vepra këtë. Allahu Xhaleshanuhu e do luftën për të arritur sinqeritetin. E do që ti pas çdo pune të pyesësh vetveten, a e bëra vërtet si duhet. Në çdo natë kur të biesh të flesh, të pyesh vetveten, ç'bëra mirë sot. Të fajsosh vetveten për gjërat që ke bërë gabim, dhe nesër përsëri të mundohesh të bësh një vepër të mirë. Dhe nëse në fund nuk ke bërë më shumë se sa 2-3 vepra, edhe këto 2-3 do të mjaftojnë, nëse ti ke vazhduar të mundohesh dhe të luftosh gjatë gjithë rrugës. Sepse Allahu Xhaleshanuhu nuk i bën dobi adhurimi jo. A i do që për mes kësaj ndjenjës së adhurimit të na bëjë njërës më të mirë, se ti kur do të mundohesh gjithë jetën të jesh i sinqert për Allahu Xhaleshanuhu, ti do t'jep i drejt, ti nuk do të lëndosh atë që i ke bërë mirë. Ti nuk do t'i bësh patricia skërkujt, ti nuk do të shkelesh në derin e askërkujt.
nuk e bën këtë për të tjerë. Ti do të jesh i prekupuar me vetveten në hallin tënd, po Allahu Xhelaluhu ashtu ka krijuar dynjan, duke kërkuar ti të mirën tënd, i mbron nga e keqja jote gjithë. Dhe kështu, nëse secili do të mundohej të ruaj vetveten, të mos i bëj dëm tjetrit, s'do të kishte dëm në dynjë. Pra Allahu Xhelaluhu e vlerëson nga ne, edhe sikur vepra të jetë pak nëse është e sinqertë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i përshkruan këta tre robërit, dhe kjo është fjala që na jep më shumë shpresë, është se thotë kanë qenë tre njerëz të devotshëm që kanë jetuar dikur para jush. Pra i quajnë njerëz të mirë. E këta njerëzit e mirë që pejgamberi alaihi wasallam tha se ishin njerëz të mirë, kur arritën të lutën Allahu Xhelaluhu për veprat e mira që kishin bërë, nuk gjetën më shumë se nga një vepër të vetme. E kjo të bën të shpresosh se nëse ti mundohesh për Allahun Xhelaluhu, sa do që të dështosh, nëse ti mundohesh, Allahu Xhelaluhu të ka thënë, ata që mundohen në rrugën tonë, le në hdijen në humë, subu le në, ne do t'i udhëzojmë në rrugën tonë. Dhe ka thënë gjithashtu në Kur'an, wa in teku hasanatan, ju dhaifha, wa ju utimin ledun hu ajran adhima, nëse bën një vepër të mirë sinqerisht, Allahu Xhelaluhu e shumë fishon dhe të jep nga ai shpërblim shumë të madh. Dhe pejgamberi a.s. të ka thënë, sa herë që të bësh një vepër të keqe, etbi i se gjithë e hasanat e temkoha, mundohu të bësh një vepër të mirë dhe kjo e mira, do të shlyej atë të keqe. Ka që më shirë shumë është Allahu Xhelaluhu, po a i do nga ne, sinceritet. Sepse të dashur vëllezër dhe me këtë do të përfundoj, do të ketë njërës që, do të dalin në ditën e gjykimit, e janë se do t'ju qojmë në gjennet. Do t'i afrohen gjennetit aqë shumë sa që do t'a ndjejnë erën e ty. Po kur do t'jen aqë afrë, Allahu Xhelaluhu do t'thot, këtheni prapa se këta nuk e kanë vendin gjennet. Dërgonin gjehennem. E kur do t'ju në gjehennem, ata do t'i thonë Allahu Xhelaluhu, Zoti ynë, po përse nuk na dërgove drejt në gjehennem? Përse na dërgove njëherë në gjennet t'a ndjejmë erën e gjennetit? Më mirë të mos e kishim ndjerë fare. Allahu Xhelaluhu do t'u thot, këtë e bëra sepse në dynja, ju kur ishit me njërës, tregoheshi shumë të mirë, tregoheshi se bëni vepra të mëdha, kur mbeteshit vetëm, nuk lenit të zezë pa bërë, e pa trathuar besën që më kishit dhe. E ashtu si ju në dynja, shiteshi se jeni prej banorve të gjennetit, po ishi për diku tjetër, dhe unë këtu ju bëj të shioni gjennetin, t'ja ndjeni erën, po të mos mund të jeni brenda ti. Allahu Xhelaluhu na ruaj që të mos jemi prej atyre. Na mjafton të kemi zemrën e sinqertë dhe sa të pakta ti kemi veprat, Allahu Xhelaluhu do t'i shumë fishoj dhe me mëshirën e ti do t'na falë gjennetin. Por ama jo pa u munduar, sepse pa u munduar që të bësh të sinqertën e sinqerta nuk vjen. Edhe pse mund duket shumë e vogël kjo vepra që e përmendëm nga një vepër. Por ama për të arritur të kjo një vepër, duhet vite, vite, vite mundim dhe sakrificë derisa të arrish të bësh një vepër të këtij. Nësa në fund gjemati nderuar kemi të bëjmë një dua hatme, Allahu Xhelaluhu, insha Allah, atia po asaj që e ka lezuar t'ja bëj kabul. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah.